përshëndet e miqtë e emisionit ton, jam në Tetov, kam ardhur sot për të intervistuar, për të pasur një histori ashtu të lezeshme, me një futbollist që ja vlen ta kesh në emision, me një futbollist që ja ka dalë jo pak herë me ato sfidat e ti të jetës e futbollit, ka qenë prerë në qendër të vëmendjes. Në këto momente, unë do të marrë në telefon Ardian Cuculin, futbolistin e Shkëndis, një futbolist që na ka bërë krenar me paraqitjet e ti, edhe në kupat e Europës, por edhe këtu në Maqedoni, dhe jo vetëm. Në këto momente, të marrim Ardianin dhe të pysim se apo na pret të vëndi ku e kishim lëmë pak më parë, së bashku të takonim. I bie numri të Ardian Cuculit dhe të shofim. Alo, Ardian. Si t'kam? Mirë, ja, që bërë e ti? Unë jam tu në Tetov, i thash dhe shikuzve të mi që një futbolist i ty është zorë t'a gjesh, po unë jam i privilegjuar sot që t'kam në emision. Besoj se je këtu afer, unë jam afer ekologut aty, ku është edhe sponsori juaj, zyrtari i ekipit. Kja thasë o vlaj që ja kam varovat të rritje dhe ja jam duke u parku për të për me në të pushu, po ja që më kata dhe s'kam që të bëjë të prej. Normal, kam tërë të ditë që t'kam thonë, normal që do t'kapja aty mas tërë vitës. Dijo, vlaj, unë po vi dhe do të vazhdojmë pastaj së bashku të bëjmë një biset rreth karirës të ndë dhe mëtej do e shofin dhe shikuesit. Besoj se afër jemi këtu, se edhe unë afër shtëpisë tënde e di ku e ke shtëpinë dhe afër jam. Erdha. Okej, vlla. Erdha. Shkojmë dhe takojmë Ardian Cuculin. E, përshëndetje, Ardian, mësë fundi të kapa këtën të to. Përshëndetje, mirë se erdhët. E, ambjendi bukur të të Emaus, lënë gjë frutash, u knaqe, mua betë, diskutuam pak më parë edhe rreth ndeshjeve që kishe bërë para disa ditësh, po më tregoje pak për ato normale, ato episodet, ato gjërët, mua betë shokës, më bas kamera. Po tani, do flasim pak për publikun, për një publik më të gjërë, që do të di pak ca gjëra më shumë normale për Ardian Cuculin. Sidomos kur ke qenë në pjesën e Shqipërisë kur luaj me Partizanin, u bëre një personazh gati një herë në dy ditë ishte në gazeta, mos them edhe për ditë. Tani ne e dim që në Maqedoni gazetat nuk ka i shumë sa në Shqipëri, por prap je në ato gazetat e sportit që nxjerrin artikuj të ndryshme, je aty dhe flitet shumë për ty edhe këtu. Tani, nga Partizani të Shkëndia, një ekipi malë si Shkëndia të Tetovës normale, po dhe të Partizani kalove me mëjën të të bukra. Bëhesh në njerë pishman që e le Shqiprin erdhe këtu dhe me ndonë një tarë me të rikthesh për seri në Shqipri? Normalisht
të ardhmes asnjë nuk i dihet, por thjesht kanë qenë ndoshta lëvizje të cilat njeriu ndonjëherë gopet dhe don diçka të re. Po, do sfida, don diçka, një provë të re. Dhe unë kjo provë shijova, kjo sfidë dhe të them drejtën kam kaluar shumë mirë në Tiranë. A bëjmë nostalgjik ose a do të kthehem pas. Thash futbollit nuk i diet asnjëherë, por përderisa i marrim ndoshta vendimet në momente të caktuara, ndoshta janë të detyrueshme, ndoshta edhe nuk keshëm qef të vinë në atë drejtim, por ja që ndodhëm dhe unë s'kam ra pishman, thjesht jam kthy në shtëpinë time, në Shkëndi, aty dhe ku jam rrit mirë si lojtar, ku jam bërë shumë më shumë i njohur dhe normalisht Tirana Partizani të më dha një impakt tjetër për arsye se çështja e medive është shumë e theksuar atje dhe normalisht ndeshjet e luajtura mirë dhe paraqitja ime e mirë dinjitoze atje dhe bëri që të bëj këtë bujt të themi siç e theksuat edhe më herët, por nuk është se nuk kam lozur, kam lozur edhe ndeshje shumë më të mira në Tetov. Tani kush ta mbushim mendjen që të rikthehesh përsëri te Shkëndija, ta mbushim mendjen projektit, ta mbushim mendjen dikush i brendshëm i Shkëndijës apo atmosfera, qyteti, ka dhe disa gjëra të tjera që ndonjëherë plotësojnë një njeri, sepse një futbollist në radh parë është njeri, pastaj është futbollist. E thatë edhe vetë që një futbollist së pari është njeri dhe jo gjithmonë gjërat shkojnë ashtu në aspekt në jetën private. Unë kam një familje të cilën e çmoj maksimalisht dhe që pa familjen secili njeri besoj se familjen e ka në radh parë. Kështu që ndodhi po normalisht ndodhi një diçka që unë isha i detyruar të kthej. Nuk kam qef të bëj dramë ose një gjë tjetër rreth kësaj, por thjesht u ktheva sepse ndjeva të nevojshme se duhesha të jesha pranë familjes dhe sepse kaloi ai moment, shoqëri zotit jemi gjithë gjallë shëndoshë dhe gjithë mirë, kështu që unë vazhdoj të jap kontributin tim Shkëndij dhe për të arrit ato ku duam synimet tona. Tani Cezuli sikur se ka më një alibi që të qëndroj apo s'ka lidhje kjo pjesa? Është ajo pjesa e zemrës tani që qëndron te Shkëndija. Normalisht unë jam 10 vite gati, kjo është viti 10 që jam në Shkëndij, normalisht me ca shkëpuqje të vogla, por gjyrat kuqezi janë gjyra kombëtare, kështu që me Shkëndijën kanë lidhë shumë emocione të mëdha, ajo që me Partizanin kanë kaluar një vit, por një vit ndoshta me cilësi shumë të madhe, jo me sasi, por me cilësi. Por prapë unë si shtëpi time të parë normalisht që e konsideroj Shkëndijën e Tetovës. Ndeshja më e bukur me Partizanin? Normalisht ndeshjet më të bukura me Partizanin janë derbit e luajtura me Tiranën, ku gjithmonë duhet të theksoj se katë ndeshje që kam lozur se kam provuar shijen e humbjes. Thjesht shijen e fitores ose shijen e barazimit, gjë që në momente të caktuara na ka vlerë shumë. Tani Tirana që është kategori dytë do ja kishe uruar një gjë të tillë një ekipi të madh si Tirana, megjithëse keni pasur rival dhe dihet që një rivalitet tepër i madh ai midis Partizanit dhe Tiranës në Shqipëri. Normalisht nëse e shikoj në aspektin e tifozllëkut ose si njëri që bëj tifon në Shqipëri për Partizanin, normalisht që do të isha e kënaqur që Tirana është kategori dytë, por në aspektin profesional nuk i shërben shumë kampionatit për arsye se e dim se sa bukuri, sa madhështi dhe sa sfit e kishin edhe tifozët në mes tyre duke bërë banderola e gjërat mëdhaja, e spektakle, kështu që i mungon, shive që i mungon edhe kampionatit shqiptar, kjo derbi shumë pritur dhe e di që edhe tifozëve mungon, pa më varsisht që thuan që në mirë që është Tirana në kategoritë dytë. E ndjek futbolin shqiptar ose tem kampionatin shqiptar edhe tani që jenë të tokë? Se shumë. Kam parë shpeshherë edhe gazetarë të ndryshëm me emër nga Shqipëria shpeshherë përmendin emrin tënd, shpeshherë edhe kur vin këtu ti je nga të parët që merresh në intervista, domethënë me pak fjalë ka mbetur shumë në mendje emri i Ardian Cuculit. Normalisht që ndjek kampionatin shqiptar fal platformës tani digital, për ne unë i kam dhe ndjek gjitha ndeshjet e Partizanit dhe mos harroj edhe shokëve të mi dhe profesorit nderuar Shpëtim Durrës Flamurtarit.
Mundohem sa më shumë tjesha në ndeshje sportive, në gjithë kur kam kohë të lirë, shkoj edhe ndjek edhe live Partizani, kam qenë një ndeshje, më zgaboj këtë vit. Normalisht që ke miq, ke shok, krijon miq, krijon shok, futbolli e ka këtë të mirë, dhe është edhe pasurim më të madhe një futbolisti është shoqëria që lën dhe në çdo qytet, në çdo shtet ka nga një shtëpi, nga një derë të hapur, një derë e hapur e di që vlen shumë në momente sidomos të vështira kur njeriu ka nevojë, kështu që un vazhdoj të ndjek kampionatin shqiptar. Njëjtë siç edhe kur kam qenë lojtar dhe më vjen keq për çdo situata që ndodhin, por ja që shpresojmë se në Ballkan. Jemi në Ballkan edhe shumë. Ardian, do të pyes pak disa pyetje që kanë bënë dhe me ty personale, po normal me sportin e me gjithë eksperiencat e tua. Tirana apo Tetova? Si në atë aspektin sportiv, si në atë aspektin privat, flas, mbas tre vitesh një futbollist ka qef dalit, kënaqet, targtohet, ka qef të kaloj edhe një 5 minutësh ashtu të lezetshëm, të pi edhe një kafe me shok, me shoqëri. Vetë e tha që Tirana ose Tetova, të dyja fillojnë me ngjerman me shkronjën T, kështu që të dyja kam kaluar mirë dhe kam në zemër. Normalisht që më mirë ku kalon. Po normal, po Tirana tepat mundësinë është kryeqyteti shqiptarëve dhe të jep një mundësi, po metropol dhe të jep mundësi më të mëdha për të kalu, për jetën, po normalisht për të dalë, për të bërë ke më shumë zgjidhje të dhura, Tetova që nuk ke. Por jam unë adaptuar dhe i mësuar se siko, nuk e bën vendi një njeri të kalojë mirë, e bën shoqëria dhe rrethi, kështu që unë kam edhe shoqëri edhe në Tiranë edhe në Tetovë, kështu që kam njerëz boll dhe miq aq të mirë sa që kënaqem në secilën vend dhe cep, e rëndësishme është që jem me shoqëri. Shoqëri të mirë. Tani flitë Tetovë apo Talateli në Tiranë se dihet që në Shqipëri kuzhina italiane mbi zotron. E pa të shikën, gjithë janë pasionante, apo të ushqimi, normalisht do të zgjodh tradicionalin, flejt e tove. Me gjithëm duket nuk lejohet shpesht, ta konsumosë, pëse dihet një futbolist, brumrat duhet t'i eqi pak anash. Normalisht që me raste, por ja tani dhe shumë rrallë i kemi në shpi dhe normalisht shpinë, na përgatisin mami, përgatit dhe një flivë dhe shumë është e rralë. E din që, por, kur e me fasë pushimi, njërë në muaj, jo? Pse jo, pse jo të kosumën. Pa, pa, me një sy e mbyllim. Balistët apo gorilësët? Të dy tifozri shumë zjarta, tifozri që, do të kisha thënë, janë të ndryshme në disa aspekte. Ato bojnë tifozlëk. Gorilësat për klubin e vetë bëjnë maksimumin, ballistët bëjnë tifo për klubin e vetë, por gjithashtu dhe hapin mesazhet të cilat në përmjet ballistëve përçohet edhe ndoshta edhe një gjë më shumë për shqiptarët e Maqedonisë. Kështu që kjo e bën më të veçantë këtë tifo grup dhe janë të zjarrë dhe unë kum përjetu shumë momente të mira dhe me kurorëzime, me tituj, me gjithë gjëra se kam bënë Tiranë, kështu që do të zgjedhja ballistët për arsye se thash emocione shumë mëdha dhe normalisht dërgimi i një mesazhi qoftë edhe ndaj instancave më të larta shtetërore. Tani e dim që futbollistët shpesh shkojnë edhe në misione sportive. Tani procesi sportiv apo sportmania fatonit? Këtë zgjidhje. Tashi unë jam... Bura pangusht. Ke vendosë shumë bicikletë për arsye se fatonin e kam mikë shumë të madhe dhe është shumë të hershëm. Zdoj ta shumë shumë mikë, ndaj të shumë. Dhe jam shumë nga të më të hershëm. Pa e dim që... Kemi bashkë fatonin e përshëndesin. Përshëndesin, ja, edhe... Pa jo, normalisht që... Top Channel, gjithësisht, Digitalbi është... ose Top Media ka bërë një revolucion në botën e medias, e sportit, e gjitha ne, e kulturës, kështu që nuk do shumë fjalë për të folë diçka të tillë, por normalisht pa më anashkalu, pa më thënë që Fatoni është dorë vetmi që mundohet bëjë diçka për sportin, dhe është për të vlerësuar për arsye se shumë pak të rrallë ose thjesht edhe pronarët e televizioneve, DNDC, komod dhe nuk bëjnë ndonjë gjë më tepër për sportin ose për të bërë diçka që
që të avancohet sporti, ose për emisionet sportive, ndoshta dhe nuk shikohet aq shumë, për dhe kështu që Faltoni ka bën një revolucion, dhe plus që një në mënyrë heroike ka dhe me fanatizëm mundohet ta mbrojë diçka që gjithkush mundohet ta përballti. E, tani kalojmë në një tjetër pyetje, të krahasdisur të luash me kampion vërtet të këtij sporti të futbollit. Dy fantazistat tepër të mëdhenj. Një e ke pasur te Partizani, një e ke akoma te Shkëndija. Nderim në Xhipi apo Ferran Hasani? Me kë ndihesh më komod, ose me kë je ndier më komod? Shqe, është kënaqësi ti... Ke luajtur, po a i nuk luan më, Ferran i luan akoma. Është kënaqësi të shohësh bukuritë e futbollit, duke dhe mjeshtrinë që bojnë ato dy me topin. Thjesht ka qenë shumë një kënaqësi e madhe unë të punoj me nderimin, dhe të jemi shok skuadre dhe për më tepër edhe miq të afërt. Nderimi ka qenë si një lojtar që kemi pa diçka që shumë të këndshme, për arsye se ka qenë ndoshta një lojtarët e ri që iku shumë shpejt në Herta, që bëni atë hapin e madh gjigant në futbollin evropian. Me Ferhanin e njoh shumë më shumë se nderimin, për arsye se e mbajmë në që fëmi, ku kam qenë unë këtu në Shkëndi, dhe a i ka qenë, do më lishë është pjesë zingjire klubet Shkëndis. Por me Ferhanin kemi përjetu momente shumë më të lumë, dhe për asyë se gjithmonë ku kemi qenë bashkë, shdo titull që kemi fituar bashkë, jo vetëm me Ferhanin, po vetëm me Nebi Mustafin dhe Ardian Nuhiu, në Suat Zenderin e gjithë to, letarët të vjetër, i takojmë plejat e sartë, gjenerat e sartë. Do të azjetë Ferhan Hasanin, e di se ndërimi nuk i drojtë, për arsye se jemi pjesë e gjeneratës sartë. Se basë së në shikonë. Pjesa e gjeneratës sartë, mbetet me, se është, jemi të dy që kemi fituar titullin e parë me Shkëndijin, dhe shumë trejtë të dy në moshë, unë moshë 22-23 vjeqara, e 18-19 vjeqë. Shku që do të azita Ferhanin thjesht për atë që kemi kaluar, për titullit e fituar në stadion, por më saroj, të përmend që janë të dy lojtarë të jashtëzakonshëm dhe është kënaqësi ti kesh në ekip dhe është fatkeqësi ti kesh kundërshtar. E bukur edhe kjo e fundit, një pyetje që është kot të ta bëj, unë do e di përgjigjen, por edhe shikuesit, deri në këto momente, ndeshja më e bukur e karrierës tënde, dihet që do ishte ajo me Milanin, që sapo s'ka disa muaj që e luajtë, besoj, dhe është një mrekulli më vete, po më trego pak ndjenjat. Normalisht, jo çdo herë lojtari do t'i vi diçka një jetë, vinë kështu raste të mëdha, dhe do kush thot fat, e pranoj që mund t'jetë një pjesë e fatit, por thjesht është edhe punë, sakrifice palosme e gjithë njëve si lojtar, dhe normalisht është fruti punës, arritja dhe kulminacioni një ndeshje të tillë me Milanin, me një ekip gjigande, që është ekipe dytë në Europë, së mbas titujve dhe mbas emrit madh që ka. Emocionet, normalisht, kur vjen edhe përbalësh me këshu emën të madh, me tradit, me të histori, me gjithë shka. Emocionet ke deri momentin e fushës, por e në emocionet pozitive, të mështë t'ingatrojmë, se edhe ndë njerë nuk duhet shumë t'jesh euforik, për është se euforia te për edhe dëmton, bën futesh në gabim. Është një gjenje veçantë, është një gjenje që veç përjetohet dhe nuk mund përshkruhet. Flasë tani si futbolist, se mos të harrojmë dhe dikush ka ndër të jetë një ndeshje futbolit Milani të jetë në stadium, e jo po të lozi kundër, po. Ishte një, si të them, një qërshim bitor të e kësaj generate Shkëndi që jemi bashkë 4-5 vite, mos të them 4-5, po 3-4 vite, lojtarë basë që kemi luajtur së bashku dhe fruti i punës gjithë sakrificës që kemi bërë këta 2-3 vitet, kurorëzohet me një ndeshje të tillë dhe besoj se përveç ndeshjes para që rezultati ndoshta ishte pak zhgënjyes ose i tepruar, që mund të evitoheshin do gola, shpresoj se ndeshjen e dytë dham një paraqitje dinitoze, dëshmojmë se Shkëndija jo rastësisht arriti aty, po, patjetër. Tani, mos gabofsha, një ose dy ndeshje miqësore me Maqedoninë?
Jo, ke luetur edhe ndeshje zyrtare me Spanjën. Dy, sa ke luetur gjithsej? Jo, kam luetur 4 janë ndeshje miqësore dhe 3-4 janë ndeshje... Jo, po bëja atë matematikën time se ka dalë një regull i ri që mund ndroje kombëtare. A do e shiftën dot Ardianin po ashtu, qofse do i vinte? Unë jam fillaj, jam një mosh që shpresoj se ndoshta i nuk... Unë jam i gashëm kontribuojë në çdo kombëtare, si të maqionis, qoftë edhe mund ndrohat kombëtare, po. Por filloj që është një moshë që duhet për të qëndruar te tri, gjë që bëhet, dhe më vjen mirë, dhe s'kam ndonjë ashtu, po normalisht. Si të moshë që ndërmbrojtësa duhet të keni një moshë të pjekur, një moshë si që keni ju, nuk e keni as të madhe, po e keni mesatare. Edhe prandaj tash bëra ato matematikat e mia, se kishte dalë ligji tre ndeshje duket zyrtare, diçka e tillë, qoftë ashtu, mund ta ndrojë. Po tash se di si shkojnë këta situata. Se jo Panucci mund të jetë si nga të culi. Me një herë më shkoj. Besoj se është të luash për një shtet ose thjesht luash për kombëtaren. Është një kënaqësi e veçantë dhe është një përjetim shumë i veçantë çdo futbollisti. Mendoj se është maja e ajkës së mirë që të arrij aty është si të them të arrish më kulminacionin, të luash për kombëtare, është një gjë e mirë, është një gjësi e mbrenshme që thash të rëmben dhe thjeshti nuk mundesh, nuk je vetëdijshëm se çka je të bëj. Kështu që është gjë e mirë, pse jo. Ardian, jeni në vend të parë me Shkëndin. Shpresoj këtë vit të jetë ai duri se keni dhënë mund të ratë kohë, jeni munduar për pak, nuk e keni dalë. Këtë vit besoni të gjithë? Ne kemi besuar çdo vit. Por këtë vit ndoshta nuk kemi siç kemi qenë vitet tjera me shumë eufori, me shumë pompezitet për arsye se kur është prishmëritë ju janë shumë dhe dhe zhgënjimi është shumë i madh. Këtë vit ndoshta rrallë herë si vitet tjera, jemi me këmbë tokë, duke apëruar drejt synimeve tona që është titulli kampion dhe fitimi i kupës. Dhe normalisht për momentin jemi në rrugën e dur, ka akoma shumë kohë për ose dhe rrugë për të bërë. Shiko, kjo është një nuk është një fitim i mirë. Po, nuk është një sfidë që është me 100 metra sprint, kjo është një maraton që shpresoj se ne në fund do ta kurorizojmë. Jemi në rrugë të dur, jemi të vetëdijshëm për përgjithësitë dhe për gjithë gjërat që kemi. E dim që tifozëria është e zjarrtë jona dhe me padurime për këtë. Kështu që shpresoj se ndoshta ky do të jetë viti i mbarë për të materializuar dhe për të kurorizuar me titullin kampion. Po, gjithë atë mund që e kemi bërë dhe normalisht për të shpërblyer dhe familjes Destani, gjithsesi kompanisë madhe Ekolog që në drejtimin e tyre për herë të parë të merret titulli kampion. Unë mezi presi që ndodhi kjo, dhe ti jam edhe në stadium, prezent, dhe ti gëzoj si unë, si gjithë shqiptarët që janë tifoz dhe normale që mezi presin të shohin Shkëndin kampion këtu në Maqedoni. Ardian, unë falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit tim Ritmi i Qytetit, ishte kënaqësi që të kisha në emision, faleminderit që pranove dhe të uroj shumë suksese me ekipin tënë, dhe pse jo në të armën, mund të shohim edhe diku tjetër. Faleminderit shumë edhe juve, shpresoj se e shijuat këtë xhusim në Mos dhe është një ndër vendet që kënaqemi të gjithë, kështu që edhe nuk kënaqet. Po, besoj se ishte mirëpritja e mirë dhe faleminderit juve shumë që erdhët nga Shkupi për të më nderuar këtu.